Ju jeni një ndër kultivuesit më të mëdhenj të grurit këtu në zonë. Sa grur keni të magazinuar këtu? Dhe pse kam vetë pashitur? Sot për momentin, gruri që më ngjeli, se unë jam fermier që mundoj gruri. Se e morë të intervistën të tëre, e vërë dikua, të falemderit që erdhët, se sensibilizohet gëgjau për jenë publik, kam marrë të telefonatë pa fundme, dhe falenderoj për këta. Por sot kthehemi te gruri. Sot kam të magazinuar rreth 1200 kuintal ose 120 ton grur. Nuk e kam shitur, sepse mbas ditës grurit më mori një tregtar që i vjen keq për mua të zëjut. Tha, do më hapësh 25 për ty, tha. Do më thënë domi 25 kur kosto na 37 ai domi 25. Kemi probleme shumë të mëdha me shitjen e grurit. Jemi në vështirësi, jo vetëm për grurin, por për të gjitha prodhimet mbyjësore. Nuk e di, nuk e kuptoj se ç'a mund të bëhet. Në këtë vend, them që është vend i begat. Tokën e kemi, mundësit i kemi, deti është, mali është, klima është, të tëra janë. Nuk e di pse na lëmë bazdore, se kuptoj, nuk e kuptoj. Mundoj që gruri atje ka marrë me mira telefonata nga njerëz sa më rëzitë dhe kemi bëllë telefonin, Po si smirdhi një deputet të rëpërdhër, si smirdhi një deputet i zonës, të thoshte, ore që të ndodhi, i kemi vajtur me kur ka fituar e se kemi punuar për të i kemi ndimuar me mishën shpit, ka marrë votës ashtë lodhë dhe ne, i kemi vajtë vesë, kam qenë personalisht në festet të tje kur fitoj, kur fitoj ne i vemi ne festojmë, kur humbasim ne së në duket njëri, në mundoj 16 hektar grurë, si nuk e ndiu njeri, asë deputetit se ndiu, asë ministrija se ndiu, lekre ministrë është largë, nuk mund të themi, po ministrija, Erdhë vetëm drejtori i bujqësisë, shqyra dhe ata erdhën, sepse janë bashkë me neve, dhe erdhën, filmuan, vërtetuan, verifikuan që a ishte djegur, për s'kam fuqi. Asnjë lloj subvencionimi, asnjë lloj dërshpërblimi. Nuk e do që unë, u do që aksidentalisht, asë si u do që. Por, unë harxhova 20 milion atje. 20 milion lek të harxhova atje dhe nuk e di se që do bëhet. Nuk më tha njerë që të ndodhi, nuk më pyeti një nga këta. Jam shumë i ndinjuar. Por mbetemi këtu te gruaja magazinuar. Ky çmim, juve nuk i lëvërdis as pak apo jo? Po është 12.000 nën shpenzimin. 12.000 lekë për kuintal nën shpenzimin. Ky është asë, si në çfarë forme? Pa leqë dhe natalle, na thon gruaja juaj s'ka gluten, është i dobët. E marrim nga jashtë. Sepse marrin të veshën ata, këtë e diun. Ata marrin gruaja se marrin të veshën, se e ka hapur portën e dhërrja, me Ballkanin e hapur mirë ban. Nuk pa themi, por në ndëgjmon e, mos në e lekë të bradhe se është gjuna nga Zoti, sa da ma i grurë këtu unë? Lozi pullet, shikoj pullet se lozi blanë grurë. Qa di be, ku të qoj? Tja ja pa ti e për qemi rëqeni, se për qemi rëqeni bje, do me dhe në falimin të dhe mjullë, por themi një gja, e kam pëndoshë, nuk i ki. Unë do punoj, unë doq, prap do punoj, sushit, prap do punoj, nga Shqipria siki, për dyrë shuje, e kam pëndoshë të sepse ka mendën e gjyshit dhe ka më rezultatë. Këto të gjera, nuk për nërgoj. Nuk është viti parë që ju keni probleme me grurin, me shqitjen e grurit, edhe vjetë patët një të në problematikë. E një të gjesh për shdo vitë. Prej sa vitë është vazhdo të situatë? E një të gjesh për shdo vitë dhe kjo është loj e tregtarëve dhe atyre që më shtetë tregtarë. Është e pa të diskutuar, sepse nuk mund që në kohën që ne dalim me grurin, se bje në të kohë, se nuk bje paraj. Kur s'ka grurë, qëpimin kikila, kur ka grurë, qëpimin bje. Du të këtë një farë stabiliteti, që edhe ne të dim të prodhojmë, mos prodhojmë, qatë prodhojmë. Një farë politike nga që vërredur tjetë. Jeni faret pa orientuar? Pa orientim, në dhanë një orientim atër që mbildi grurë, mos në dhanë nga 30.000 lek për hektarë, mirë po, problemi e se dhe 30.000 lek për hektarë, ku këtër në i mora me qitra herë, sepse na ke marrë dhe pleu, na ke marrë dhe fara, na dhidrove për të marrë ato amët të petë e popullit që, a i thotë pësit e për tyja e marrë për vetë, nga 25 hektarë që mbëllohë, më bëra 20 se si për eto, nuk i gjejë eto dokumentat. Kështu që, unë bëllohë 25, qëmimi i ullë, rendimenti që i ullë, si vjetë se e shumë një kuj koha, nuk e di. Sa mund të shëndoj gruri i magazinuar, pa u dëmtuar? Pa lëvizur është vështirë të ambash, mund të ambash 2 muaj pa lëvizur. Po të lëvizur do magazin tjetër, ta edhësh në krat tjetër të lëvizur të ambash. Se zemizë, ka shumë probleme. Nëse nuk do të ketë një rritje të shmimit? Uff, nuk e di.
Kjo është pyetje enigmë që neve ngelemi me duar përpjet. Kemi ngelur me duar përpjet, se të shara e vjeshme më ngeli dhe adhash si vetë për këshu, mere. Të shara si vjeshme nuk e të dashë. Një apel që keni ju për listë? Apeli është që verria më zveri dorë, po i gjisht, një gjisht. Një gjisht të verri dhe ne, ajo në zgjithë problem, se unë e di. A ima se ka shurit të turizmi, se turizmi e për para Shqiprinë dhe një në botë. Po jemi dhe ne, por edhe një mizet edhe jotë. Po të punojmë ne, të kërvishë, ka vincikin e, po të levare tokën. Po e le tokën që a fituat. Lekë tek po të zinqirin ekonomisë. Po, po të zinqirin ekonomisë, hale ke lidhe me pas taj. Kjo është problemi gjithë fermerve të zonës, apo jo? Them që po, kur është imi që kam 200 sa hektarë, po ata që kanë nga 1 hektarë, ku të qoj? Do kultivoni më vrurën të kushte? Unë të thash dhe njerë, dhe e sa të vdesh të tuja. Unë të kultivoj. Edhe si kur tiki. Edhe si kur të prishet. Edhe si kur më shqitet. Unë prapë sa të kemë fëgjit të punoj.